Unë mendoj që në Shqipëri, në shoqërinë tonë dhe në funksion të tarënës tonë, javën që po lëm pas ka ndodhur diçka historike. Ka ndodhur diçka historike që ka kaluar thuajse pa u vënë re, ose është parë si një ngjarje njësoj si tjerat. Arrestimi i gjykatës në Kruj dhe të gjithë dhe i të gjithë rrjetit saj dhe vendimi i gjykatës së Strasburgut një ditë a dy ditë më parë për të refuzuar kërkesën e një subjekti të goditur nga vetingu, duke e konsideruar goditje nga vetingu një goditje legjitime, përbëjnë një moment historik të kalimit në një fazë tjetër në drejtësinë shqiptare. E them këtë sepse shumë njerëz, unë nuk i keq kuptoj përkundrazi, po që puna për padurim dhe për frustrim dhe për pakënaqësi nga sistemi i drejtësisë, unë jam i pari. Pse jam i pari? Sepse për shkak detyrës marr shumë lajme të këqija nga sistemi i drejtësisë. Njerëzit i marrin lajme nga televizori. Kur diçka bëhet ndonë televizor, një padrejtësi që e bën një gjykatës. Ose i marrin lajmet për fat keq kur ju ndodh në kuriz. Por aty ata që ndodh në kuriz janë shumë më pak se ata që nuk ju ndodh sepse nuk i çon fatmirësisht rruga atje. Ndërsa për shkak detyrës unë më duhet të marrë shumë më tepër nga këto lajme të këqija. Dhe realisht e mirë kuptoj çdo kënd që thotë, se s'po e them shqip fare, po na çave të rrasat me këtë histori, drejtësia, drejtësia, vetingu, vetingu, ku është drejtësia, ku është drejtësia, pse s'ka drejtësi, pse s'futet në burg ky, pse s'futet në burg ai, futi në burg atje. Këto janë sigurisht janë broçkulla, por i mirë kuptoj, sepse vin nga një akumulim i gjatë. Ama, fakti është që një gjykatë, një monster, që e përdori në mënyrë spektakolare forcën e papërgjeshmërisë dhe të abuzimit, disa kohë parë, dhe u habit gjithë dynjaja atëherë me vendimet e saj për të liruar njerëz që ishin me burgime të përjetshme e për t'i nxjerrë në rrugë të lirë, është sot në burg tani që flas bashkë me të gjithë rrjetin e saj. Ky përbën shembullin që si sistemi do të funksionoj. Dhe duhet durim, duhet shumë durim, se ngritja institucioneve të reja, krijimi i spakut, vënja në funksion, fillimi i proceseve hetimore, hulumtimi i domosdoshëm, mbledhja e provave, etj., janë një proces i vështirë. Nuk janë një proces i lehtë, kërkojnë kohën e vetë. Kërkojnë kohën e vetë, po a ma tregoni pak i lutem para 7 vjetësh, kujt i harrok të mendja që lumi në sistemin e drejtësisë do hynte në një proces pastrimi? Kujt i harrok të mendja? Kujt? Kush e ka menduar? Dhe sigurisht që ne premtuam në 2013 që ne do të bëjmë drejtësi, po si do bëjmë drejtësi ne? Si në 24-ën apo si në 25-ën? Do ta bëj unë. Do them unë me urdhër partije se kush duhet futë në burg. Apo do bëhet qeveria prokurori, apo do bëhet parlamenti gjukat. Jo. Ne do të bëjmë atë që nuk u bë. Qysh nga viti 91. Se po të ishim bërë këto gjëra në 91-shin, e 95-ën, e 98-ën, e 2005-ën, e 2008-ën, e 2010-ën, sot do ishim më përpara, sepse proceset do këshim bërë, por bebia do ishte bërë 10 vjeç.
Por ne na zhdashu të fillojmë gjërat nga hiçi, nga e para. Të bëjmë reformën drejtësi, ta kalojmë reformën drejtësi, të filloj vetingu që vazhdon, të bëhet pastrimi sistemit, sistemi pastruar të filloj të funksionoj, dhe kjo është shenjë e sigurt që sistemi ka filluar të funksionoj.